Ai është një njeri shumë i guximshëm. Gjërat që ai tha për rifillimin e marrëdhënieve me Rusinë dhe dëshira e tij për të favorizuar një zgjidhje të krizës ukrainase janë të paktën të denja për vëmendje, dhe duke shfrytzuar këtë rast, dëshiroi ta përgëzojë për zgjedhjen e tij si president i Shteteve të Bashkuara. Në 3 minuta e 24 sekonda, Vladimir Putin i bëri elogjet e vënuara, por të pritshme prej tij Donald Trumpit. Për Trumpin ky është mandati i fundit, se çfarë do të bëjë gjatë tij është puna e vet. Megjithatë, mendoj se pohimet e tij për rivendosjen e marrëdhënieve me Rusinë dhe zgjidhjen e krizës në Ukrainë janë bërë me vedije të plot. Ndaj kjo meriton vëmendje, theksoi shefi i Kremlinit. Mëtej në reagimin e tij presidenti rus përmendi dhe aleancën më të madhe ushtarake të globit, mes të cilës disa anëtar vetë kanë parë me shqetësim kthimin e Trumpit në krye të shtëpisë së bardhë. NATO-ja humbi arsyen e ekzistencës me fundin e Bashkimit Sovjetik. Edhe SBA-ja vetë konsideron tani një organizatë dorës së dytë. Për ta mbajtur atë gjallë nevojiteshin konflikte të reja, duhej krijuar një frikë konkrete. Ishte e nevojshme të ndahej Rusia nga Europa. Dhe kështu arritëm të grushti i shtetit në Ukrainë dhe armiqësit në Donbas. Thjesht na detyruan të reagonim, u shpreh Putini, duke u rikthyer edhe një herë justifikimeve të përsëritura për agresionin brutal të vendit të tij ndaj fqinjit të vet paqësor Ukrainës. Trumpi sa kaq është shprehur se është i përgatitur për një bisedë me Putinin. Mendoj se do të flasim, tha ai në një intervistë për NBC News. Megjithatë, republikani shtoi se kishte biseduar me ndoshta 70 lider botror, që nga mëngjesi 6 nëntorit, por Putini nuk është në mesin e tyre.